Komisioni Qendror i Zgjedhjeve diskutoi shpërndarjen e fondeve për partitë që morën pjesë në zgjedhjet e 25 prillit dhe raportet financiare të partive për vitin 2020. Sipas dokumentit të KQZ-s, janë 106 parti të cilat nuk kanë dorëzuar raportet e tyre financiare, ndërsa 4 parti i kanë dorëzuar ato për te afateve të përcaktuara me ligj. Për këto shkelje, KQZ dënon me gjob 1 milion lekë të reja partitë që nuk kanë dorëzuar raportet financiare, ndërsa 4 partitë që i kanë dorëzuar raportet jashtë afateve dënohen me gjob 50.000 lekë të reja. Marrjen e masës administrative, gjob në masën 1 milion lekë për parti politike që nuk kanë dorëzuar në Komisionin Qendror të zgjedhë raportin vjetor financiar sipas lidhjes 1, pra 106 parti. Marrjen e masës administrative, gjob në masën 50.000 lekë për 4 parti politike që nuk e kanë dorëzuar raportin vjetor financiar për vitin 2020 në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, e kanë dorëzuar jashtë afatit të përcaktuar, këto parti sipas lidhjes numër 2.